Përshëndetje dhe mirë se erdhët në ditarin e orës 23 në dysjenen. Thuman Kashar, autostrada pjesë e koridorit blu është hapur për qarkullimin e automjeteve. Në ceremoninë e hapjes ishin të pranishëm Kryeministri Edi Rama, Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku dhe Ministrja për Turizmin Mirela Kumbaro. Vepra infrastrukturore që nisë nga Thumana dhe që lidhet me autostradën Tiran-Durrës është një investim tërësisht privat i kompanisë Gener 2, e cila pas 35 vitesh do i dorëzohet shtetit. Autostrada Thuman-Kashar është hapur për qarkullim. Vepra infrastrukturore 21 km e gjatë pjesë e korridorit blu është e para e kategorisa në Shqipëri, duke hedhur kështu një gur themeli drejt një standardi të ri. Autostrada përmbush të gjitha kriteret e Bashkimit Evropian, ku shpejtësia e lëvizjes është 130 km në orë. Kjo rrugë është një vend ku të gjitha ata që duan ta prekin me syrin e imagjinatës çfarë është Shqipëria aty në 30, mund ta shohin, sepse brenda kësaj periudhe e gjithë rruga nga lartë në Muriqan deri në Vlorë do të jetë kështu. Ky është koridori blu. Vepra infrastrukturore që nis nga Thumana e që lidhet me autostradën Tiran-Durrës është një investim tërësisht privat i kompanisë Gener 2, e cila pas 35 vitesh do i dorëzohet shtetit. Është e rëndësishme që të themi që bashkë me këtë rrugë janë ndërtuar dhe rrugët dytësore, të cilat janë të disponueshme jo vetëm për të lidhur komunitetet me këtë autostradë, por nga ana tjetër për t'i dhënë zgjedhje çdo drejtuesi automjeti nëse do të zgjedhë që të kalojë me pagesë përmes kësaj rruge, pra autostradës pjesë e koridorit blu e kategorisë A, ose më pas të zgjedhë rrugët dytësore, të cilat do të jenë pa pagesë. Me nga tre kursi për se cilin ka lëvizje, njëra e dedikuar për emergjencat, 14 nënkalime, 12 ura, Thuman Kashari shërben sa qytetarve shqiptar, aq edhe turistëve të huaj. Është një rrugë që i shërben pa tjetër komunitetit, po të kemi parasysh fluksin në rritje të automjeteve, i shërben së dëmës turizmit. Edhe për paset e komunitetit që me hotelet, agroturizmet dhe kujtinat që ka në gjithë zonë e veriut, do të furnizohet më shpejt, më mirë, do të shpëtojnë nga pridjet e gjata. Autostrada Thuman Kashar është segmenti i parë ndërtuar nga 5 të tillë që përbëjnë korridorin blu, ndryshe Adriatiko-Jonian. Aktualisht janë lidhur kontratat për Kashar Thuman, Thuman Milot dhe Leka i Fier, sa afërmi pritet hapja e garës edhe për Milot Baldren e më pas Baldren Muriqan. Jemi në hapësirën që ja kemi kushtuar finaleve të kampionatit Europian Gjermani 2024. Sot kemi mësuar edhe dy skuadra që prenë biletat për në çeriqfinale. Ato janë dy skuadra pretendente në fakt që kanë fituar jo pa vështirësi me përmbysje në ditët e sotme, Anglia dhe Spanja. Tre luanët fituan me përmbysje si thash ndaj skuadrës Slovakisë, ndërsa Spanja mundi Gjorgjin 4-1. Për diskutuar, për të analizuar këto dy ndeshje të mbrëmjes sotme, por edhe për dy sfidat e tjera të vlefshme për raundin e 1/8-ave ditën e nesme, do të lidhemi direkt me Gjermaninë, atje ku na pret një ish legjend, Kuqezi, ish lojtari i kombëtarit shqiptar Altin Rakdi, sulmuesi pra legjendar Altin Rakdi. Altin, të përshëndes, faleminderit që pranove ftesën. Një mbrëmje mirë se të gjithë. Altin, ne këtë me një batutë, ne këtë na dogji vapa, ndërsa juve ju mbyti shiu dhe kohë e keqe. Nuk kemi parë ndeshje këto ditë e fundit pa shi dhe rrebesh. Dhe është e vërdet, që Gjermania është mbuluar nga shiu këto ditë në të mirën e futbolistëve, besoj unë, sepse bën pak freskë. Nuk është aq vap sa është atje te ne. Edhe ka futboll më të bukur, se kur është vap, më thon drejtën edhe futbollist se të shkapa nga tmerri, si më thon. Megjithëse unë të drejtën shoh që fushat e kanë qenë problem këtë punën e shiut,
nuk rrëshkasin lojtarët. Pra, kjo është një problem, po në krahun tjetër lojtarët e kanë shumë mirë kur bie shi, kur freskohet pak koha me lut, me dhon, domethënë maksimumin e vet se sa kur është vamp. Për të një duaj thjesht një batutë edhe për këto dy ndeshjet e sot me pra pikërisht për Anglinë dhe Spanjën, të cilat u kualifikuan jo pa vështirësi pra në sfidat e sotme. Të thënë drejtën, ishin dy ndeshje të kundërta, nuk ishin lidhur me njëra tjetrën. Anglia e pat shumë vështirë sepse pati përballë një skuadër fizikisht që i përshtatej futbollit anglez. Arritën të shënohen duke kapur shumë do të thënë probleme të mëdha mbrojtje me angleze, që sot jo vetëm mbrojtja, por gjithë skuadra kishte probleme të mëdha, kishte probleme organizimin e lojës, kishte probleme me kriju, me fantazu, pra ishin komplet kot i çdo rast që vite vetëm nga krosimet rutinë, si më thon, pra nuk kishte fantazi, nuk kishte krijimtari, nuk kishte freski Anglia. Dhe pa tjetër që të shkote pastaj me atë fat, me atë gol fat minuta 95, ndryshe do marrote loja ashtu. Do të thonë kisha shpresë mos që Anglia do barazonte, tham drejtën. Por futbolli ka gjitha surprizat edhe ato isha dhe sigurt pastaj po ta barazonte që do ta kthente ndeshjen sepse ekipi slovak nuk mendoj më me shënu gol dytë, më mendoj vetëm me kalu minutat, me u mbrojt aty mrapa me forcat shumëta dhe normalisht nuk mbrosh dot 90 minuta e 95 në rastin konkret. Kështu që do gabosh dikur, ashtu siç gabon ato në fund fare. Ndërsa ndeshja e dytë me Spanjës ishte komplet tablo tjetër. Spanja është për mendimin tim ka cilësi si asnjë skuadër tjetër. Pra Spanja ka 11 lojtarë të formacionit që janë perfekt, pastaj janë 7-8 të tjerë që vijnë nga stoli që janë po aq perfekt. Domethënë, kjo është një skuadër që ka cilësi jashtëzakonshme. E pat, Gjorgjia në fakt nuk ishte çante, nuk ishte atë presionin që kishte Spanja dhe u pa që në fillimet e vete ishte lirshme, ishte e qartë edhe në modulin e lojës që kishte zgjedhë për balën Spanjës, e detyruar Spanja dhe të bëjë autogol në portën e vetë, pa dhe një 2-3 raste dhe gjithshmëri e tjera, por në qëfë se vini re, Spanja nuk e humë të ruan, nuk shqetsohet, është një skuadër a që ftohet në vetvete, po aq dhe nxehet kur vjen puna pastaj në mënyrën se si sulmon. Edhe kjo bën veçantë këtë skuadër, sinqerisht. Qartë, Altin, mirë, ne do të shkojmë në një spot të shkurtër publicitar dhe do të diskutojmë më pas për të dyja ndeshjet me analizën tuaj pra se çfarë ndodhi pikërisht në si në pjesën e parë ashtu edhe në pjesën e dytë. Spot të shkurtër publicitar për të rikthyer përsëri në studio. Bëhuni gati për një përvojë plot emocion me shërbimin më të ri Digicom TV. Përjetoni risin më të fundit nga Digicom. Në
Mirë, për të na prezantuar një tablo më të qartë, pra se çfarë ndodhi në ndeshjen Anglisë-Slovaki, linja do të kalojë për kolegen Dea Kozma. Nga ferri në Parajs, Anglia kalon në çerek finale dhe eliminon Slovakin. Kombëtarja e tre luanëve mundi në shtet slovakët me rezultatin final 2-1, pasi koha e rregullt u mbyll në barazim 1-1. Të dyja skuadrat e nisën ndeshjen me një ritëm tetë të lartë dhe shumë agresive, ku vetëm në 17 minutat e para arbitri u detyruar që të nxjerrë 4 karton të verdh, 3 herë për lojtarët e Anglisë dhe 1 për slovakët. Rezultati u zhbllokua në minutën e 25 kur shans final analizoi në mënyrë të përkryer një aksion model. Një gol që çeku i libroi tërësisht anglezët, të cilët e kishin të vështirë të reagonin. Në pjesën e dytë, Anglia shtoi presionin dhe realizoi me Foden, por goli u anulua për pozicion jashtëloje. Kur ndukse ndeshja kishte përfunduar në minutën e 4 shtesë, ishte Jude Bellingham që dërgoi duelin në shtesë. Aty Anglia nuk fali dhe realizoi me Harry Kane, duke siguruar kështu kualifikimin më tej. Në çerek finale, kombëtarja e tre luanëve përballet me Zvicrën. Nga dhimbja në fest, Anglia fitoi me Slovakinë në një ndeshje të vështirë dhe me plot emocione. Tifozët anglezë e kanë përjetuar më së shumti këtë sfidë që deri në minutën e 93 ishin jashtë Europianit, por me golet e Bellingham dhe Harry Kane, ata kanë shpërthyer festën në Angli. Si që duket edhe nga pamje, tifozët pa dallim moshe apo gjinie festuan këtë fitore të Anglisë, që edhe pse me shumë vështirësive, arriti që të marrë një bilet për në çerek finale. Mirandi, ishte kjo përmbledhja e ndeshjes së parë Anglisë-Slovaki, do të rikthehemi vetëm pas pak me ndeshjen e dytë Spanjë-Gjorgjinë. Falenderoj Dea, ndërkohë do të lidhemi më njëherë me Gjermaninë për të diskutuar për analizën tashmë më detajuar me ish sulmuesin e kombëtares shqiptare, legjendën Altin Rakli. Altin, Anglia mes Makthit dhe ëndrës, mund të themi se ndihmoi dhe fati pra në këtë sfidë? Absolutisht po. Anglia nuk bëri E merve shumë një futbolin, por ato e shtun presionin, pa tjetër se nuk kishin qa prishin më, do të ashtonin presionin, por nuk kishin ide të qarta, nuk kishin krim të rejnë, nuk kishin raste. Nuk krim raste. Edhe ato që dorën rutin, pra më shumë nga rastësia. Në këta aspekt, unë e shof Anglin, tifozat kanë drejtën e Zotit dhe ato janë nga tifozat më të, si me thonë, më të ashpër në botë përsa për këtë përkrahjes së skuadrës, të gëzohen për këtë kualifikim, por nuk besoj se do shkojnë shumë gjatë. Nuk kam besim shumë te kjo, te këta që ka kjo skuadër, por mbi të gjitha edhe sistemin e lojës. Tani, po them vetëm dy aspekte si e analizojmë ndeshjen sot me këtë kundërshtar. Slovakia bëri një gjë shumë mirë. I bëri presingun ultra ofensiv, pra nuk i la që ato dilnin nga mbrojtja me topa drejtim mes fushës dhe sulmit, pra me topa vertikal. Dhe i bën me 6 lojtarë. Kualitetin mbrojtja e Anglisë nuk e kanë atë farmase që ato mund dalin edhe kur kanë presion nga kundërshtari. Dhe ky është problemi kryesor atyre. Duke pas këtë problem, ato nuk donë lojën e vet, nuk donë në sulme që ato zakonisht dalin të shpejta dhe nuk krijuan dhe raste të pastra për shënim. Pra ne edhe rastet ishin më shumë raste, si më thonë, të rastësishme dhe jo të pastra. Ekipi kundërshtar pati 2-3 raste më të pastra se Anglia, sidomos pjesën e parë. Dhe njëri prej tyre shfrytëzoi. Dërsa pjesa e dytë ishte patjetër ato ushtron presion shumë të madh, pra me gjitha forcat për ta barazuar rezultatin, por nuk ishin të qartësinë e dur, siç e thash, domethënë mungohet te lojtarët. Mungojnë lojtarët e Kraut për mendimin tim, një Grealish ose një Sterling që kanë atë shpejtësinë vet për të futur në fundore me shpejtësi një kundra një. Sot mungon aty, nuk ishin as Foden, as nga Kraut majtë, as nga Kraut djathtë, nuk bën asgjë, edhe ai lojtari me ngjyrë si harrova emrin i Arsenalit. Saka. Edhe ai nuk bër, Saka, edhe Saka nuk doli fare në lojën e vet që të krijojë rrezikshmëri përpara portës. Kështu që për ne u duk shumë e dobët e skuadrës, por në sinqerin tim unë e pa shumë dobët anglisë, do nuk e shoh që ka shumë
që do ecë shumë përpara, do ketë probleme direkt me Zvicrën që e shoh shumë në formë për momentin. Kështu e shohun pak. Qartë, tani duke i bërë një analizë të katër ndeshjeve të Anglisë pasi për ditën e sotme, dakord, fituesi nuk gjykohet, po si shpjegohet sipas mendimit tuaj që kjo skuadër që ka një nga vlerat më të larta në merkato, me një skuadër me yje, nuk arrin dot të prodhojë lojë të bukur, sulmuese, të shpejtë, pra me presion të vazhdueshëm ndaj kundërshtarit? Atyri mungon një Rodri ose një Toni Kroos për mendimin tim, që është truri i skuadrës, dhe nuk ka një tru. Ata janë dy tre lojtarë që kanë shpërndar truri, por nuk ka një që ta drejtojë lojën, domethënë ky është problemi kryesor. Ka shumë lojtarë të ngjashëm në tiparet e tyre individuale, kualitative, dhe kjo e bën domethënë akoma më të vështirë atë shpërndarjen e stacioneve, pra sidomos nga mbrojtja në mesfushë dhe nga mesfusha në sulm, që ta bëjmë më të qartë, që dalin në një mendim më të qartë. Ato Anglia unë nuk shoh mendim loje, siç ka Spanja për shkakun, si ka Gjermania, dhe Gjermania ka mendim loje. Ka sistem taktik që ato domethënë kuptohen me njëri tjetrin. Pavarësisht edhe Hungary Gold Spanja sot nuk e ndryshon modulin e lojës. Luajti po me të njëjtën modul loje. Edhe mbas 4-1 po me të njëjtën modul loje. Kurse te Anglia nuk e shofte. Anglia luaj si futboll ku turru ngjëherë. Kështu që për ne shoh shumë të vakët, shpresën që Anglia ka diçka më shumë këtë kompeticion. Është çështje trajneri në mes të kësaj skuadre, pasi edhe tifozët kërkojnë zemrën, grindën, dëshirën, gjë që nuk e kanë këta lojtarët e Anglisë në përgjithësi për gjitha ndeshjet. Jo, këtu nuk jam dakord, sepse ato nëse kanë një gjë që nuk i mungon është grinta, lufta, dëshira, vrapi, domethënë luftojnë, vrapojnë gjithë lojtarët anglezë kanë në DNA në tyre, to nuk ka lidhje kjo. Po ato sot janë mbrapa, pa nuk ishin qartësi taktike dhe edhe freski fizike nuk i pash të freskët. Ai Walker që është në kat djat, normalisht është shumë i shpejtë, ai e çan kraun mund ta bëjë 30 herë ndeshje. Sot nuk e pa shumë të aktivizuar. Mund të jenë edhe pak lodh, sepse duhet të kemi parasysh dëgjon. Të gjithë lojtarët e kampionatit, pra e kontarës angleze, vinë nga kampionati anglez që bën shumë ndeshje në vit. Është një kampionat shumë i shpejtë me shumë ndeshje në vit dhe janë vetë lodhë, pra. Duhet ta kemi parasysh këtë gjë. E me gjitha të altin, një nga komtarët që para finaleve cilësoj si favoritja kryesore për fitimin e turneut, në këto 4 ndeshje, a mbetet një nga komtarët me lojën më zhgënjuese, pra, që cilësoj dhe si favorite? Po, për mua po. Edhe, pa tjetër që trajneri është 80% e këti problemi, për mendimin tim. Nuk e shoh, që në momentin që ka ardhë, nuk e kam parë njëra ngjitje që të bëj një lojë bindëse. Pra, si që kam bërë skuadra Franca, ku kam fitu kampionate, Anglia dorin në finalet e Europiani, para 4 vjetës, por nuk më bindi, gjithsesi, nuk më bindi me lojën e vetë. Dhe me këte trener nuk më bindi Anglia. Kam përshtypi që ka ardhë koha që të gjeni trener më të saktë. Qartë. Pyetja e fundit, ju e cekët pak, pyetja e fundit është tashmë për Ballka Zvicrën që ka eliminuar kampionën e fuqit Evropës. Unë e shoh Zvicrën shumë në formë, pas dhe ndeshe me Gjermaninë, do më thënë, dominoj në i periudhë shumë madhe kohë, dominoj ndeshen, tregoj një rezishmëri të jashtëzakonshme në sulm, shumë e organizume mbrojtje, është për momentin në shumë e fortë, edhe unë e shoh problematike kalimin e Anglisë atje, jam më shumë që e kalon në Zvicrën. Qartë. Mirë, do të ndjekim një spot të shkurtër të publicitar për të rikthyer përsëri në studio.
Shikojmë tani tablon për ndeshjen e mbrëmjes Spanjë-Gjorgjia e prezentuar nga kolegja Dea Kosma. Po, Andi, në fakt nuk ishte surprize. Spanja kualifikohet në çerek finale dhe shuan ëndrrën e Gjorgjisë në Euro 2024. Iberikët përmbysën 4-1 surprizën e këtij edicioni në një ndeshje që rezultoi me burr nga çpriti. Gjorgjanët ëndërruan për 51 minuta, teksa shënuan në pjesën e parë pas një autogoli të mbrojtësit Lenormand. Festa nuk zgjati shumë, pasi në minutën e 39 Spanja barazoi shifrat në 1-1 fal një goli të bukur nga mesfushori Rodri. Iberikët mbetën në sulm dhe përpjekjet e vazhdueshme të Spanjës u konkretizuan me gol nga mesfushori Fabian Ruiz, për të vazhduar me Williams dhe pasti Dani Olmo, që vulosi kualifikimin e Spanjës në çerek finale aty ku do të përballet me Gjermaninë. Pavarësisht kësaj, Gjorgjia mbyll një rrugtim të paharrueshëm në edicionin e saj të parë në arenën evropiane, arriti të kualifikohet mes 16 ekipeve më të mira, me një paraqitje të jashtëzakonshme dhe pse përballë kishte yjet e futbollit botëror. Dhe Gjorgjia ishte padyshim surpriza e bukur e këtij edicioni evropian. Ekipi që debutoi në arenën evropiane ka bërë mjaft mirë në grupe, ndonse fati donte që në fazën e 1/8-ave ata të përballeshin me gigantët iberik. Ylli i skuadrës Guardiola ka udhëhequr ekipin duke u shëndruar në një lider të vërtet. Në një intervistë dhënë pas ndeshjes, para falënderoi të gjithë shokët e skuadrës, ndërsa uroi Spanjën për kualifikimin. Mes të tjerash, ai zbuloi se idhulli i tij në fëmijëri ka qenë legjenda spanjolle Jose Maria Guterres Hernandez, që nga të gjithë njihej si Kuti dhe që luajti me Realin e Madridit për 15 sezone. Mes të tjerash, Vara theksoi se ky është vetëm fillimi i një projekti që premton për të ardhmen. Mirandi, ishte kjo ndeshja Spanjë-Gjorgji, do të rikthehemi vetëm pas pak me ndeshjet që do të luhen nesër. Faleminderit Dea, ti marrë një mendim Altin Rakli tashmë. Altin, për sfidën e mbrëmjes, nga njërë besimi nuk mjafton për të arritur ëndrrën, i referohem Gjorgjisë. A ishte puna vetëm te besimi, ikshin vetëm në përkisha xhamia dhe rrishim aty. Kështu që besimi lën një rol shumë të rëndësishëm në suksesin e individit apo edhe grupit, por në fund fare pastaj është kualiteti e vendos, kualiteti grupi, mënyrën se si ti e shfaq atë që ti do të thënë merë përsi për ta bësh qetësia. Spanja këto i ka gjitha, të më drejtën. Gjorgjia, pavarësisht se na avantazh, unë isha sigur që do të kthehej ndeshja, sepse është një skuadër që prodhon shumë. Ajo skuadër ka nuk dish, do të thënë, nga të fillosh kualitetet e pozicioneve që ka. Dhe jo vetëm kaj se cega pak më parë, ajo ka dhe stolin, pra në qofë se do lojtarët hynë të freskët, pjesën e dytë janë po aq të kualitativ sa ato të formacionit bazë. Gjë që e bën këtë skuadër unike për mendimin tim në këtë kompeticion. Në qofë se do e zbërthim, ose da analizojmë lojën sot, Gjorgjia ka disa lojtarë shumë të rrezikshëm dhe shumë shpejtë, që luajnë edhe me skuadra të mira, po kanë individualitet shumë të mirë. Dhe kombinojnë shumë me njërin tjetrin, është skuadër shumë e zgjuar. Ditën edhe të mbrohen, por nuk mund mbrohesh dot 90 minuta. Nuk mbrohesh dot 90 minuta 11 veta në 30 metrashin ose 20 metrashin para portës tonë, është e pamundur. Kundër një skuadre të tillë kanë fjalën që ka cilësi dhe të sulmon gjatë gjithë kohës. Gjorgjia bëri 2-3 kundër sulmi pjesën e parë që njërin e konkretizoj me gol shumë mirë, pra e meritoj atë avantash, por nuk e bajti dot duke pas parasysh edhe kualitetin e lojtarëve spanjoll. Nuk po them që Gjorgjia kishte mundësi tjetër, një skuadër me potencial till siç është Gjorgjia kundra Spanjës, që po aktivizohej, pra me gjithë lojtarët e vetë mirë, normal që duhet të rrihte në 20-30 metrashin e vet dhe do mbroj aty me forca të shumta. Por e kam fjalën, nuk mund ta bësh 90 minuta. 90 minuta është shumë gjatë, është shko shumë gjatë, bien forca fizike, ti lën hapësira, si që lanë pastaj edhe e pat ku përfundojë ndeshja. Me gjithë dhe duhet me thamë respekt i madhë për atë kontare që ishte surpriza për tjetër e ti kampionati, një skuadër vogël, modeste, me lojtar modest, në kampionate modeste që aktivizohen, përveç në i kokre të veçantë, pra
qëllimi, grupi dhe dëshira e mirë e këtyre lojtarëve dhe mbi të gjitha, atë që do ta kishim edhe ne Shqipëria, ta kishim edhe ne, ta shfaqim edhe ne këtë kompeticion që morëm pjesë. Guximi që ato padën, që nuk pan se çka kishin përballë, po i sulmonin pa frikë fare. Kjo është ajo që mund pëlqeu te kjo skuadër dhe respekt për atë që mori deri këtu. Pra, deri këtu kjo ishte maksimum që ato morën pa diskutim. Dhe sa Spanja për mendimin tim gjel absolutisht favorite e këtij kampionati. Lojtarët që ka dhe me lojën që bën. Qartë, nga eksperjenca juaj mbajnë se keni parë Spanjën. Kjo është Spanja më e mirë me këta hyje apo ka pas në vitet e kaluara ka qenë ndoshta akoma më e mirë? Jo, Spanja ka ardhur 4-5 vitet e fundit, që në momentin që Higuaín brezi i madh, që fituan kupën e botës, kupën e Evropës, pati një rënje, se normal ndrimi i brezëve ka, dhe nuk anashkalon dot atë pjesë. Pati një farë rënje, por ato kanë 3-4 vitet e fundit që po ngrenë, duket domethënë, është shumë e dukshme ngritja e atyre, dal nga dal, desa morën atë fitun National League, ato e fitun National League, dhe tani kam përshtypjen që do po bëjnë gati për kupën tjetër, pra kampionatin Europian, me këtë skuadër. Me gjithse, gjo, futbolit asë nuk i dje, se këtë janë skuadra brënda që kanë pashtu kualitete, Gjermania është mirë, vëshfaqet mirë, Franca është gjithashtu shumë e fort, por në njësë se si këto, ky ekip, do thënë e shfaq lojnë e vetë, ajo qetësia që ato kanë, pavarësisht se kalojnë dizavantazh, rastet që kryejnë pa fundësisht, kualiteti që kanë nga krah, qendra, kapën, çdo pozicion, pra, dhe rezervat, mu më japin atë përshtypjen që është skuadra më e kompletuar e këtij kompeticioni. Qartë, do doja dy fjalë edhe për trajnerin e Spanjës, Altin, një emër jo shumë i njohur apo i madh si emrat e tjerë ndër vite, por duke parë historinë e tij, një trajner që ka qenë gjithë jetën në federatë, ka kaluar në çdo kombëtare të moshave. Sa ndikon kjo për cilësinë e skuadrës? Po, pa diskutim, gjë Spanja, po edhe Gjermania deri diku kanë të njëjtën modul, pra ato edhe kur mblidhen trajnerët e ekipit kombëtar, mblidhen gjithë bashkë, mbledhjet e bëjnë gjithë bashkë, studiojnë çdo gjë bashkë, vendosin çdo gjë bashkë, pra aty edhe ekipet kombëtare ecin me të njëjtin modul loje, si gjithë trajnerët bashkë. E kanë një koncept shumë të mirë, edhe pranë ka edhe Spanja ka ecë këto 20 vite të punit në futboll në mënyrë spektakolare, kështu që ky trajner patjetër, duke qenë brenda sistemit të futbollit spanjoll, e ka shumë të lehtë. Po ai duhet të jetë me karakter shumë i mirë, derisa skuadra i përgjigjet, ka gjetë ato pikat e dobta dhe do të thënë pikat e kyçe të skuadrës, ka bënë një ndërlidhje shumë fantastike, sepse një trajner që guxon fusin 16 vjeçar në formacion me kombëtarën spanjolle duhet të ketë goxha karakter të fortë dhe goxha dije të futbollit dhe shumë i brendshëm në karakterin dhe DNA-n e futbollistëve dhe të futbollit spanjoll. E megjithatë, Altin, testi i vërtet do ta shikojmë tashmë në çelëfinale ku përball ka një nga skuadrat pretendente për ta fituar pikërisht këtë kampionat, siç është jam vendosit organizatorët të Gjermanisë. Kjo është ndeshje vërtet, kjo është një finale e parakoshme për mendimin tim, sepse edhe Gjermania ka tregu futboll cilësor. Unë në fakt kam qenë skeptik për këtë skuadër, sepse u bë në fund fare e shpëtoi disi vetëm me disa ndërhyrje të trajneri, sepse deri para një viti Gjermania po luajnte futboll katastrofik, sipas meje gjithmonë. Rezultate jo të mira në një lojë ku të rrugë, një lojë pa sistem, pa asgjë. A i bëri 3-4 lëvizje të mirë, pra futi 3-4 lojtarë të rinë në skuadër, kërë riktheu Toni Krosin, që e ndryshojnë pak lojen dhe modulin e lojës gjermane. Pa tjetër lënë në vëndin e vetë dhe janë pretendent për ta fitu këte, por unë shofë gjithmonë, e shofë atë Spanjën, e shofë pak më lartë se Gjermania. Sidomos se Gjermania ka probleme mbrojtje, e pa me ndeshën e fundit që ka probleme mbrojtje. Me Danimarkën e pamë të aspekt. Me Spanjën, imagino, Danimarkën një skuadër në aspektin ofenziv, jo shumë, do me thënë, është modeste, në aspektin ofenziv, ndërsa Spanja pasaj është tjetër modul loje, është tjetër kualitet. Dhe Gjermania ka mështimës do ketë probleme shumë të maja kundër Spanjës.
Megjithatë ngjelin për ta parë, do jetë një ndeshje e bukur, mendoj se janë dy skuadra që luajnë futboll dhe krijojnë shumë raste. Të falenderoj Altin për analizën për ndeshjen e mbrëmjes së sotme. Do të ndjekim spot të shkurtër publicitar për të rikthyer në pjesën e fundit. Kemi arritur pra në fund të këti edicionit të kësaj hapësire kushtuar Euro 2024 dhe do të lidhemi me Dea Kosmën për mësuar edhe për ndeshjet e ditën e së nesërme. Edhe hëna premton spektakl në Europian, pasi në fush do të zbresin Franca dhe Belgjika. Dy kombëtarë që në përbërjet skuadrës kanë hyrë të futbollit Europian dhe që do të masin forcat për një bilet në çerek finale në stadiumin e Düsseldorfit. Sulmi i Francës akoma nuk ka fituar besimin, pasi në fazën e grupeve realizoi vetëm dy herë. Kylian Mbappé nga penaltia dhe tjetri ishte një autogol i mbrojtësit Weber në duelin ndaj Austrisë. Ndërkohë Belgjika po vuan shumë presionin e tifozëve të saj që në ndeshjen ndaj Ukrainës e kanë masakruar me kritika, ndonse belgët e siguruan kualifikimin më tej. Sa i përket formacionit, Deschamps ka dyshime nëse do të rikthej Griezmann si titular në ndihmë të Kylian Mbappé, derisa Belgjika do të luajë një sonsin takimin e fundit. Dueli Franc-Belgjik do të luhet këtë dhën, duke nisur prej orës 18. Edhe ndeshja tjetër premton emocione, Portugalia e Cristiano Ronaldo's përballet me Slovenin pas disfazës me Gjorgjinë në ndeshjen e fundit në grup. Tani për luzitanët nuk ka më justifikime dhe në 90 minuta do të vendoset gjithçka. Ndeshjen e fundit që këto dy kombëtare janë përballur me njëra tjetrën ka qenë një miqësore në mars ku Slovenia fitoi 2-0, ndërsa Portugalia me trajnerin Roberto Martinez regjistroi humbjen e parë pas 12 ndeshjeve në krye të luzitanëve që kur mori drejtimin nga tekniku Santos. Ndeshja e hënës për Ronaldon vlen jo vetëm për të kaluar në çerek finale, por për të thelluar edhe më shumë rekorde, ndërsa
Portugalia mbetet një ekip pretendent që kërkon të fitojë titullin e dytë si kampion e Europës. Dueli Portugali-Sloveni do të luhet në orën 21. Italia do të vazhdoj të drejtohet nga Luciano Spalletti, pavarësisht eliminimit të turpshëm nga Euro 2024. Kështu të pak të në konfirmoj presidenti Federatës Italiane Gabriele Gravina në një konferencë për mediat nga Gjermania para nisjes për natë dhe. Na vjen keq që nuk mundëm të jepnim tifozve kënaqësin që meritojnë. Jemi të zgënjur që nuk mundëm të tregonim atë që dim të bëjmë dhe ata dhe këta djem bën në fazën përgatitore, tha Gravina. Me Spalletin kam folur gjëre gjatë, nuk mendoj që është e mundur të braktisim një projekt 3 vjeçar pas 8 apo 9 muaj shpunë. Sigurisht që ka diçka për ndryshuar, duhet ritëm nga të gjitha, mes të tjera është presidenti italian duke konfirmuar Spalletin në krye të skuadrës së kaltër. 12 vite më parë, Mario Balotelli kualifikoi Italinë në finalen ndaj Gjermanisë, ndërsa sot duket se ish futbollisti i kombëtarisë italiane nuk është në gjendjen e tij më të mirë. Eliminimi i Italisë nga Euro 2024 nuk është përjetuar mirë nga futbollisti i cili, edhe pse mungon prej vitesh në kombëtarin e kaltër, është kthyer sërish protagonist jashtë fushës së blerët. Në një video që po qarkullon së fundmi në rrjetet sociale, 33 vjeçari e kishte tepruar me pije ndërsa po shihte duelin me Zvicrën në një zonë bregdetare në Udine. 33 vjeçari nuk bën dot as ekuilibrin, duke u rrotulluar në mes të rrugës, ndërsa ndihmohet me vështirësi nga miku i tij. Video u bë shpejt virale, ndërsa klubi turk Adana Demirspor, që kanë pronësi Balotelin, nuk e ka kursyer as pak revoltën ndaj futbollistit. Pas paraqitjes së dobët në grupe, Belgjika e gjen fajin tek autoritetet gjermane. Ka qenë trajneri tedesk që ka fajsuar policinë gjermane për mënyrën se si ishte mbikëqyrur kombëtarja e tij në rrugën që do ta çonte nga hoteli në stadiumin e Stuttgartit për ndeshjen me Ukrainën. Në konferencën e zakonshme për shtyp në prag të takimit me Francën, ai tha se çdo kryqëzim ishte bosh, por semaforët ishin të kuq. Mbritëm me vonesë dhe na u desh që të bënim më pak nxemje se zakonisht. Replikë të mëngjeshëm kishte edhe nga Frank Belz, zëdhënësi i policisë në Stuttgart, që hodhi poshtë çdo akuzë të teknikut belg. Mirë, kur kemi hyrë edhe në fazën me eliminim direkt, kombëtarët e mëdha konfirmojnë se mbetet ekipet pretendente kur në fushë kanë hyrë të futbollit botëror. Nëse do të shohim edhe formacionin më të shtrenjt, shohim një dominim të ekipeve si Angli, Francë, Portugali apo Spanjë. Në port është gardiani luzitan Costa, mbrojtja Saliba dhe Dias në qendër, ndërsa nga krahët është Theo Hernandez dhe Alexander Arnold, në mesfushë qëndron gjermani Virt, spanjolli Rodri dhe para tyre Jude Bellingham, ndërsa sulme me trezhen Foden, Saka nga krahët, ndërsa në qendër Kylian Mbappe. Totali i gjithë kësaj skuadre është 1.23 miliard euro. Mirandi, ishin këto lajmet edhe për këtë djel. Do të qemi sërish nesër. Të falenderoj Dea, ndërsa kemi pyetjet e fundit për Altin Rakvin. Altin do të filloj në fakt pikërisht me Italinë, pas disa sëri që përjetoj kjo kombëtare pra në Euro 2024, duket se është konfirmuar tashmë, Spalletti do tjetë aji në qëndër pra të këti projekti. Spalletti ka deklaruar u kthyem në zero, por ditë që do të bëj dhe skuadra do të rinovohet akoma. Cili është mendimi juaj? Dëgjo, italianët nuk kanë vujt kur në ajo për trajnera. Spalletti, pa diskutim, është një nga trajnerët më të mirë që ka Italia, pra nuk është problemi, besoj ai. Po në fund fare është ai, sepse ai ka zgjedhur lojtarët, po mund të jetë dhe i problem më i madh. Ndoshta Italia për momentin, sot që flasim, nuk ka shumë brum lojtarësh të mirë me cilësi siç ka pas gjithmonë. Mund të jetë dhe ky problemi. Pra, me të vërtetë Atalanta fitoi kupën e Europës. Apo kush ishte skuadra tjetër që erdhi deri lart në finale, po e humbi. Pra, klubet italiane po tërgojnë diçka në kompeticionet europiane, por lojtarët italian që kanë marrë gjithmonë peshën në skuadrat më të mira italiane, po mungojnë pra talentet e mëdhej të këtyre. Dhe kjo është problemi i kombëtarës italisë, por nuk ka shumë cilësitë që siç ka pas gjithmonë që të bëjë diferencën me ekipet e tjera. Në anën taktike,
ato nuk kanë vujt një nga trajnerët. Kështu që nuk besoj që ka qenë problemi vetëm i trajnerit, edhe normalisht që është e logjikshme që ato të vazhdojshin bashkëpunimin me Spalletti, edhe është mëse normale dhe e logjikshme, siç e thash, ky vazhdimi i bashkëpunimit. Qartë, ditën e nesme do të luhen dy takimet tjera të vepshme për raundin e 1 të 8-ave, ndërkohë do doja një analizë nga ju për të dyja ndeshjet. Fillimisht atë të orës 18, Francë-Belgjikë. Të them të drejtën, nga Franca ka pas pritshmëri më të mëdhaja, duke pas parasysh kualitetet që ata kanë brenda, por ato kanë një mentalitet që unë se kam kuptu kur, të them drejtën, kanë pas gjithmonë cilësi, edhe pranaj, jo kot kanë qenë kampionet bote, nën kampionet bote, kanë cilësi të jashtëzakonshme lojtarësh, dhe kanë shumicë të madhe lojtarësh cilësor. Problemin ata e kanë mentalitetin, nuk e di, kanë probleme, janë paparashikueshëm në gjithmonë në lojë që bëjnë. Kam pas mendimi që Franca më varet vetëm nga Papeja, pra në qofë se në Papeja është në formë, ato arrin diçka. Edhe vazhdojmë me atë mendim, në qofë se në Papeja do impenjohet, do jetë në fushën e lojës me atë impenjim për fitu diçka, ajo skuadrë është favorite, edhe nesër, pa diskutim, për para, e shofë për para Belgjikës, që për mendimin tim është skuadrë e plakur, ja, akoma me Lukakun, kështu që nuk shofë ndonjë, pa tjetër që futbolli është ka surprizat e veta, por, si që thash, Francën nuk e kuptoj shumë në mënyrën e vetë lojës edhe të qasurit në kompeticionet tila, edhe në këto ndeshë që ka zhvillu dhe tani ka qenë një zhgënjim total, pra s'kam bërë asgjë, ndeshë me Hollandë ishte ndeshë më e dobët e kampionatit. Ndërsa Belgjika nuk shoh në një perspektivë të madhe kjo skuadër të ndrejton, për sa i përket shkumit deri në katërsh ose në finalet e kampionatit evropian. Qartë. Ndërkohë në orën 21, Portugalia, të paktën favorite në letër, sfidon Slovenin. Por vëmendja duhet edhe për këtë skuadër. Tani, ne po e vremre, nuk kam ndeshet dopta, ndeshet leta, ekipet dopta nuk ka. Pra, futbolli është bërë aq kompleks, aq ngushtë, skuadrat janë ngushtë me njëra tjetën, sa që nuk është vështirë që të paracaktosh ose të gjykosh për një skuadër që e ka të sigurt fitoren. Pa tjetër që Portugalia është favorite, sepse ka shumë kualitetin në ekipin e saj, ka skuadrën nga ndeshja e fundit që i la në stol shumicën e kadrit freskët fizikisht. Kështu që mendoj që Portugalia do ta kalojë këtë ndeshje. Mirë, Altin Rakvi, të falenderoj që ishe pjesa 2 CNN me analizat e sakta për Euro 2024. Ishte kënaqësi, natë të mirë, andi gjithë mirë. Mirë, kemi ardhur në fund, ju kujtoj për zhvillimet më të reja, në ndiqni në faqen tonë zyrtare a2cnn.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.